Jemi rikthyer sërish së bashku, jemi në hapsirën e të ftuarit të ditës, siç anonçova zonja Fluturaçka, deputete e Partisë Demokratike është me mua në studio. Përshëndetje, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Jemi së bashku në bashkëbisedim. Kujtoj që era e fundit që jemi takuar në këtë studio ka qenë përpara se gjykata të fliste, përpara se të vendoste t'ia kalonte vulën siglën grupit të zotit Berisha, duke faktuar tashmë edhe në gjykat se ai është kryetari i Partisë Demokratike dhe jo zoti Basha. Pikpyetja e madhe që u ngrit pas kësaj ishte çfarë do të ndodhte me ata deputet të Partisë Demokratike, pra me ata demokrat që ndjehen të tillë edhe në shpirt, por që mbështesnin zotin Basha, nëse do të kalonin tek sigla dhe vula apo jo. Disa i kemi parë të lëvizin. Ju zonja Açka, si keni vendosur? Faleminderit Ola. Në fakt po, duket sikur ato ditë janë ndarë kohët në një farë mënyre. Po në fakt nuk është kështu, pasi gjithmonë në politikë, gjithmonë asnjëherë nuk mund thuash kurrë, se çdo gjë mund të ndodhë. Paparashikueshme mund të ndodhë. Ajo që për mua ishte, po e them tronditse në thonjza, për gjetur fjalën më të lehtë, ishte fakti që jo në të gjithë, po them shtresimin e strukturave tona, ku përjetuan fakt si tronditje. Unë nuk kam qenë dëshmitare atyre orëve, nuk kam qenë prezente, por di them këtë që personalisht, në pamje personale, e përjetova që është vërteta. Sepse nuk e prisnit? Jo, nuk e prisja. Jo, nuk e prisja, shiko, nuk është se nuk e prisja në sensin, duke parë qetësin, për rreth meje, kisha filluar ta perceptoja që po ndoste. Sa nxitime të panevojshme, në kushte të tjera nuk do t'i kishim bërë. Jo programi, jo disa gjëra që ishin motora të ndezur para kohe të parësyeshme në kuptimin politik të gjërave. Por me gjëra të prapë, po t'a lënë gjërat që përderisa në të gjitha strukturat tonë, si të mos në muaj javët e fundit, kur herë shumë shpesh disa kolektimi, të antartë kërësis, patën kërkuar, të dini se çfarë do të ndodhte, a ishin përgatitur për një plan nëse, gjithmonë nëse, përgjigja ka qenë e prerë nga leadershipi, po flas e prerë që nuk do të nuk është variant i diskutueshëm. Dhe të them drejtën, për shkak të kësaj gjëje, pritshmëria jote tronditet. Dhe nga ajo ditë, personalisht, kam kërkuar vetes time, i kam kërkuar një lloj, po them reflektimi. Kam bërë një hap pas, jo se jam të rrequr, po kam pasur nevojë disa javë, dhe nga ajo ditë, unë pak të njëm takuar për herë në fundit në flas në zyrë, në struktura, 2 ditë më pas, do thot ende në atë, po them, është shok, dhe tani e kuptoj që në basi gjërat kanë qenë të para përgatitura, ose të pritshme, nuk është ajë që e u bubushme sa shmase qa që përjetova unë në atë qast, dhe që plani bë që nuk ishte i gatshëm, ndoshta na ka kushtuar. Tani çfarë do plani mund të bësh? Edhe po bëhen plane. Çështja është momenti i rëndësishëm, momentumi duhet të ishte llogaritur dhe ne duhet të kishim bërë disa gjëra siç duhet të bëhen në një politikë që i mendon gjërat politikisht. Po ndoshta gjërat pastaj i mori në një farë mënyrë një farë kaosi, duke nisur që nga unë e para që bëra këtë lloj shkëputje, kam nevojë për momentin, kam marr javë vetëstime për të kuptuar skakjerën për të kuptuar puzzle-in që nga nën shtatori kthej, çfarë ka ndodhur, a ka pasur barqje politike diku që unë si kam kuptuar thellimat të cilat tani ulërin, atëherë s'kam folur, s'kam pas zë, po tani ulërin për të bërë shpjegimin e gjithë së tërë çfarë ka ndodhur. Megjithatë, personalisht e shikoj si një humbje jo të grupimit politik, se secili prej nesh në fundit nuk ka në një, po them, në një kontratë përjetëshme me politikën, kontratë përjetëshme me PD-n, ose gjërat sa natyre, do bëj detyrën e ti praj sa mendon se duhet ta bëj me ndertë, pak të nu në raportin e tim, po e shikoj si një, po them edhe një devijim, një shtrembrim të demokracisë, sepse ishte krijuar tashmë një frymë e re, si që kam besuar unë, po them mund të ishte ndoshta edhe vetëm perceptim personal, unë mendoj se edhe në publik, ishte një lloj frymë e re e pritshme nga shqiptarët. Dhe ti tarzosh, ta thyesh me një të rëndë, po them me një vendim, këtë lloj frymë të re nga e cila ndoshta
po flas nga eksponenca aktuar, as prej meje personalisht, as nga leadershipi konkretisht, por mendoj nga fryma edhe mund të trembej ose mund, jo më mirë sa trembej majorancës, kjo është një majorancë, nuk trembet se gjaj ka blerë në tavolinë gjërat, por shqiptarët mund të zgjoheshin. Ajo pjesë shqiptarëve e cila beson se akoma ka vend të bësh demokraci në këtë vend. Sepse ajo që unë nuk kuptoj, si qytetare, nuk po flas si politikane ndoshta duhet të kursej dhe të kafshoj juën kur them kur flas për gjykatat, sepse gjithmonë kam qenë në mbështetje të drejtësisë pafund. Por një gjykatë e cila del në dritare dhe shikon aty ku është shumica, aty ku është pakica, dhe një gjykatë që përflitet nga vetë politika dhe nuk shpjegohet për ato akuza që janë bërë publike para se të ndodhte, po them gjyqi, them se kjo gjykatë diku çedon. Këtë e them në kuptimin e përgjithshëm. Në kuptimin personal, ju thash, kam bërë një distancim për një lloj higjienizimi politik dhe për t'i parë aktorët dhe gjërat më me transparencë. Do të thotë kjo që ju ende nuk e keni vendosur pozicionimin tuaj? Unë prita. Ju keni bërë një hap pas mediatikisht, por reagimin tuaj politikisht. Jo, reagimin tuaj në rrjetet sociale e keni bërë, ju e keni refuzuar qartazi ftesën e Zotit Berisha, pasi foli gjykata. Ja të jo shpjegoj. Unë kam pritur momentin e parë që lideri, pak të lideri që zgjodhëm, që e zgjodhëm, e mirë pritëm, dhe s'kam asnjë lloj pendese, sepse kam besuar te kjo frym, dhe do vazhdoj të besoj deri në fund, deri ditën që do të jem politik, që në politikën shqiptare, në opozitën shqiptare, është një frym që dëshiron një opozitë ndryshe. Një opozit që e jep llogari dhe një opozit që të çon pushtet. Por, kam pritur një vendim të çastit, të leadershipit, të liderit. Dhe me qenë se nuk e pash këtë gjë, mora vendimet e mija. Unë nuk mund të bëj sikur të them jam nën kryetare e një strukture e cila është paralele. Tani jemi në realitet tjetër. Qose ne nuk pranojmë realitetet, do thotë ne i zhvendosim realitetet në favorin tonë. Dhe kjo është vetëm hipotetike, sepse s'është kështu realiteti. Realiteti është ky. Ne nuk mund të qëndrojmë, unë personalisht kam marrë përgjegjësinë time, nuk mund të qëndroj si nënkryetare, so-called nënkryetare, në një strukturë paralele të Partisë Demokratike, sepse deri dje kam gjykuar struktura paralele që ndajnë Partinë Demokratike. Në këtë moment kam marrë përgjegjësitë mia dhe jam tërhequr, po them nga ky, s'është post, po nga ky post, se nga atë ditë ka vdekur ky post dhe unë e kam pranuar publikisht që nuk ekziston kjo gjë. Atëherë, në këto moment kam besuar që Zoti Basha do të bënte një akt politik që nisi në shtator dhe që duhet të apitiste, po e them kështu tani, të asoste në 11 qershor. Nuk e bëri këtë akt. Që do të ishte akt personal. Pse nuk e bëri? Do të ishte akt personal. Nuk mund të ri lideri të presë çfarë mendojnë strukturat. Strukturat udhëhiqen. Strukturat ndërtohen. Kur ti e ke, ne kemi tashmë pikpamjen, idetë, platformën, ne kemi përcaktuar, i kemi për publike, të gjitha, s'kemi asgjë të fshehtë. Ky akt i dyzuar, i dyshimt, solli edhe këtë lloj shpërbërje, quajeni shpërbërje, quajeni si doni. Dhe unë këtë gjë, kjo gjë mua më ka shqetësuar dhe prandaj kam kërkuar distancë nga ky lloj me i marrë mend politikës. Po ndoshta zoti Basha shpreson se ky realitet mund të zhbëhet duke qenë se këmbgul për